Vendimi për zbatimin e reciprocitetit nuk do të shtyhet më, ka thënë kryeministri Albin Kurti. Kurti foli për revistën amerikane Bloomberg, duke shtuar se një shtatori pret të jetë ditë e zakonshme. Por deklaratat i bëri pas raportimeve se emisari BE-s për dialog Miroslav Lajçak dhe i dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar gjatë qëndrimit në Prishtinë i kërkuan sërish shtyrjen e zbatimit të vendimit për reciprocitet. Për kërkesën që u tha se emisaret e BE-s dhe SHBA-s ja bën Kurtit, njësit e rrethanave thonë se duhen kushte karqi kërkesave. Nëse e marrëm si të mirë qenë që është kërkuar një gjë e tillë nga qeveria e Kosovës, domethënë nuk është kërkuar që të mos bëhet reciprocitet, po vetëm të shtyhet vendimi për 3 muaj, gjë të cilën besoj që zoti Kurti i ka kërkuar diçka në këmbim të asaj. Pra, a e morim njohje nga 5 vendet e BE-s dhe çka ndodh pas 3 muajve? Pra duhet t'i dim këto përgjigje, besoj që qeveria është dashur do duhet ti dinte, edhe besoj që nuk ka përgjigje, sepse ta shtrohet pyetja ne mund të kujt po fol Bashkimi Evropian, ne mund Gjermanisë apo Spanjës. Kjo është një pyetje prapë shumë e madhe dhe mendoj që këto janë improvizime të cilat nuk zgjidhin asgjë. Arifi shtoi se pala serbe është e interesuar të ketë tension në veri të vendit. Kjo për shkakun se sipas tij, Serbia do të nxjerrë sërish diçka më shumë në negociata. Por analisti Artan Behrami thot se bashkësia ndërkombëtare duhet dëgjuar në çdo rrethan. Vendimet të njanshme të qeverisë së Kosovës rrezikojnë sigurinë e Kosovës, rrezikojnë stabilitetin politik të Kosovës. Qeveria e Kosovës duhet të jetë e koordinuar sidomos me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa herë ne kemi rrugëtuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjithmonë Kosova ka fituar, prandaj do të fitojë edhe tani. Ai tha se destabilizimi i veriut i shkon përshtati vetëm Rusisë dhe Serbisë. Ndaj, si pas ti, duhet gjetur zgjidhje në interesat e vendit.